Nuk e kuptoj çfarë zori duhet me pas një subjekt opozitar për me dal këtu në foltore të kuvendit edhe për me mbrojt një kandidat për kryeprokuror të shtetit. Mendoj që kjo çësje nuk i nimon hiç zotit i Sufaj. E pse bëni ju këtë, ndoshta duhet t'i tregoni qytetarëve të Republikës Kosovës. Cili është zori që sot ka LDK-ja që me mbrojt një kandidat për kryeprokuror të shtetit. Do më thonë, përsa ko merini me deklarime tona, ndaj procesit që ka kaluar këj person, që është zhvilluar nga këshilli prokurori i Kosovës, është mirë të na tregoni seriozisht, sinqerisht, në këtë foltore të kuvendit, sepse, cila është marveshja që mund ta keni bërë me të, që e keni pasur me të, për çfarë dosje, për çfarë dosje, jeni marrë vesh që mos mi adresu